Kryesia e Shoqatës Durrësi Autokton e përfaqësuar nga kryetari Abdullah Delialisi, profesor Shpëtim Kodra dhe mjekja Eda Rizi, ka zhvilluar një takim me Presidentin e Republikës së Shqipërisë Ilir Meta. Zoti Delialisi e njohë kreun e shtetit me aktivitetin dhe programin e Shoqatës Durrësi Autokton. Ky fundit, garanti, e vlerësoi aktivitetin e kësaj shoqate. Qëllimi I takimit ishte propozimi I aktivistëve dursak që Presidenti I Republikës të vlerësoi figurën e shquar të babait të arkeologjisë shqiptare, Vangjel Toçi, duke dekoruar ato me titullin e lartë Nderi Kombit. Presidenti Ilir Meta u shpreh se do ta mbështesë këtë hap të shoqatës Durrësi Autokton dhe siguroi se do të bashkëpunojë në vazhdim për të mbrojtur vlerat e qytetit bregdetar të Durrësit.